Përshëndetje, Mastrulin. Përshëndetje. The shko takoj njerëzit pse s'i takon. Po Çka pra, ta merr mend, çka ta merr mendja ty që unë i la punët e mia për me shku me taku rrugaça që shëtitën nëpër Evropë. s'di gjë unë. Ti muhabetet e tuaja. Po mirë, muhabetet e mia, po ça ça ka rëndësi ajo me shku në mi taku ata, kush janë ata mi taku unë për shembull? Po ti pra i kërkove. Kush i kërkoi? Ti pra i kërkove. Kë e kërkova unë? Ti si kërkove takim? Apo jo? Ti ke ke ndëgju, ke ndëgju që unë kom kërku takim? Kam dëgju jo nga ty, po nga njerëz tjerë. E, atëherë paske me të ndëgju me vëlla. Po si ke thënë mirë. Urdhno? Po s'ke thënë gjë ti mirë, vëlla, ç'a të them unë? Unë s'i kom të kërku njeri takim, kur i kërkoj njeri takim, shkoj tek pullë dhe e pres tek pullë. Shumë mirë. Sido qoftë ai ka shku, ka shku një vend ku ka pas me taku me një person që i kom thonë, ka shku vetë i dheti, edhe normalisht që takimi anulohet. Nëse kërkohet që të shkohet takim tek pull, shkohet tek pull. I hyp njeri makinës, trimi edhe shkon vetë. Jo me 10 persona edhe plus me njerëz që unë i konsideroj shok. Unë nuk i prej Po shok vlla, në besë. Nesër ka mujt me dalë me thonë, mbrejti besë filani shok i tina që erdh aty. Shumë mirë. Kupton O, ti? o, o Sam, ju jeni, nuk jeni kalamaj. Puna parë. A kupton? Duhet të takoni, jo, jo të rrifeni, takoni të fla, të sqarojeni si burra. Apo jo? Po, më varet kon i konsideron burrë ti. Po mirë dhe ata burra malësie janë, vëlla, nuk janë Po si janë burra malësie, a e ke pa që skandal i kanë qitë memot njënin e tjetrin, a janë ata burra malësie, thu ti? Ai vetë ka edhe fol Viktor Doda 3 orë live kur e kanë rreh herën e parë. Janë burra malësie këta që bojnë kësi gjana. Nuk janë burra malësie. Nigo Sami, Mhm. nuk janë burra malësie. Nuk janë burra malësie ata që, që shajnë fëmijë të smut, që kanë qenë të live im, sepse ja kanë inati Samit. Nuk janë burra malësie, o vlla, nuk janë burra malësie ata që shajnë fëmijë 12 vjeç. Me gojë të vetë kanë thënë, nuk janë burra malësie. Ty të O rujt Sam, po Zoti, respekt për ty. o Sam, po si ka fillu ky muhabet? Që ka fillu ky muhabet, e din ata si ka fillu ky muhabet. Leni ato gjana, o vllazën. Burrat malësie janë burra malësie. Edhe respektin më të madhin për ta. Tash janë bo gjithkujna mi thonë burr, ja më vlla si thu gjithkuj burr, mos mos ta teprojmë tash se i ulim me të vërtetë ata që janë burra. Sa për ata si ka fillu, shkoni në thjesht te storjet edhe i shihni si kanë fillu. Unë që kom ra në qafë i pari kurkujna, se s'kom pas nevojë mi ra në qafë dikuj. Mu s'mungon asnjë gja në jetë. Unë që kom ra në qafë kujna. Më kanë ra në qafë mu, edhe me gjana tyne e poshtrun vetën, se jo që une kom ba naj live për ta. Qysh e ka thonë edhe ai vet, une nëse kom diçka, me ja thonë dikuj ose me shaj dikon, une e marr në telefon qysh e kom marr edhe e kom shajt. Po e kom shajt ata personalisht, nuk kom shajt fëmijë tina ose ose rob tina. Po ata personalisht e kom shajt. Edhe nëse doni ja unë shoj mesazhin që unë e kom shajt ata. Se i kom thonë, të kom thirrë edhe në telefon 40 minuta, të kom shajt tu të këshyrë në fytyrë, edhe atë ditë që, që më ka provoku, e kom shajt apet. Po jo në fëmijë. Fëmija edhe edhe familjarët e tyre s'kan faj kur dikush bën llap llap. Por si do qoftë, e kom ba masi që më kanë ra në qafë. Se unë si kom ra në qafë njeri gjallë, le del dikush Prej krejtve çka jeni këtu në TikTok ose privat, veç le të ma nxjerr një fakt që unë i kom ra në qafë dikujna pa e meritu. Unë në qafë si bi njeri gjallë. Se s'kom nevojë mi ra, vlla. Ai zotnia që ka thon, ai zotnia që ka thon, që ka thon që une që une i kom ra në qafë. Veç Ai zotnia që ka thonë që unë ja kom shajt me fëmijë me krejt edhe ka dalë ai, ma ka shajt vajzën 12 vjeçare, ndëgjoni mesazhin që unë ja çoj atina edhe tregomni ku ka të bëj këtu me fëmijët e tina. Racën, Jeton diku në Australi. ja kom me të bo në për karroc, ja s'kom i thonë vetit burr. A kupton diçka po thot Sami, Sami Sejlaj. Kam me ta qi racën ty, ty, fizikisht ty. Ty, fizikisht ty, jo ja fëmijët e tu. Po për karroc, ja s'kom i thonë vetit njeri. Le të kushtoj sa të kushtoj, ti ki me përfundu në karroc për të jetën. Ky është mesazhi njerëz. E ai që rran aty për mu arsyetu tash, të thonë që unë s'jam as i muti, as i pedofili, ato fjalë i merr era, o zotni. Ta ka kajt e ki thonë. Tash maje. Flistan. O sa më ti e shajtën e gru. Kush je ti që po thua o sa më ti e shajtën e gru? Sa herë ka shajt ai edhe ju për, ju më përmbajt unë o vlla. Po ju më përmbajt jo jo prej tute. Edhe atë shokun vllajin që pe qun që s'kish lënë gjë pa ba, kanë dalë me emët vet. Për arsye tina, ai e ka sulmu Samin. Me qenë se pyeti çaj qysh filloi kjo, ka fillu për qatë Viktor Shurrën. Se dashti mi dalë zot se kishte frikë, mos pja nxjerr Viktori realitetin pse e kishin rraf, po duli realiteti, o vlla, se njerëzit nuk nuk janë në të çmendur. Njerëz që janë budallë, i kanë nxjerr njerëzit këto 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 meme ka herë, unë s'e kom dit, po sikur ta disha. Edhe i kom pa thonë, ki diçka që ai ty ka ki frikë që ta nxjerr edhe ti pi del zot atina, se s'është mi dal zot atina. Ato krejt Shqipëria njeh kush është ai. Ati s'ki çka mi dal zot, o zotni. Ose e ki një zor me ta, siç edhe doli e vërteta, ose ti s'ki çka mi dal zot atina. Se se ki parre për menet madhe ose për qef, po e pas ke parre me një zor. E pas ke pas një zor që e ke rre, edhe kur të rrejnë burri del thët po e rreva e pshuva, pshura e dhiva. E jo del thu e pshura e dhiva, e tani jo se kum bo atë punë. Pse ai pas ka pas diçka dhe ti ke pas frikë që po t'i nxjerr me ta tregu surratin çfarë e ki me të vërtet. Shoku. E këtu më keni ranë qafë ju mu kot. Se ju pa ta bo, ju pa ta prish terezinun e juve tu bo bamirësi majtas e djathtas. Apo kishit frikë që po jam bezo vendin e parë nga bamirësia? E, mërë njerëz. Unë ju kom thonë, ju pështyni sipër edhe ju bjen, ju bjen krejt fytyrës. Unë s'paku kur pështy, pështy poshtë. Nuk e gjuj pështymën për vjetë. E keni lyp, tash ju boft mirë, merruni mesh, vesh mes veti. Pse ta nxorri, pse s'ma nxorri? Një person që i ka bo ato gjana, që të thot edhe kom video t'i nxerri me atë që e ka thonë, ati ose duhet me ja qi robt, ose duhesh me bo vlla për i me, qysh po thuti e bona vlla, se e pranova. Shoku, tani ku ka faj këtu Sami? Qa ka Sami të bëj me juve, vlla? Me juve qa ka të bëj Sami? Kush është Sami mu marrë me juve? Një person që i këqyr punët e veta, hallet e veta. Unë në katin e 70, ju në katin e dytë. Si mund të gjitën ju në katin e 70, o vlla? Nuk punon lifti, o vlla, nuk punon lifti juve. Ashensori s'ju punon. Keni met në kat dytë. Unë e kam një, një person të zemër, si thom ka herë ki met në Shangaj. Unë e kom hec, unë ika. Kam linjë 30 vjet para juve. Kështu që ju, ju, rregulloni gjanat mes veti, mos merrni njerëz në përgoj, mos ju bjeni njerëz në qafë, për x interes t'jujin, se njerëzit nuk ju falin. Apo jo, Kenan? O vlla, s'ki çka me rregullu me ata, me ata persona, me ata persona që vinë në atë nivel, që për interesa personale ose që mos t'ju dalin zezat e tyne, ofendojnë fëmijë. Jam dakord, jam dakord e kanë pas me mu, edhe mi kanë ofendu fëmijët e mi, por nuk jam dakord me dal me shajt fëmijë, me shajt fëmijë smut, sepse une i kom ftu te live-i, si që i kom përkrah, i kom nimu tana herët, kisha dëshirë t'ju nimoj me disa gifte. Nuk shahen ata fëmijë, se ata fëmijë s'kan faj. Nuk shahet Greku, nuk shahet Ana, nuk shahet Aksa, nuk shahen njerëzit e smut, o vlla. Kuptoni ju? Ku keni mbri ju? Ku keni mbri ju? Ju s'kini çka mi bo gomarit i bini samarit, o vlla, ju merruni me mu. Jo me fëmijët e hallkut që që janë nëpër spitale, nëpër nëpër krevata, shkret paralizum. Si shahet, çka çka mundet me të shty ty me shajt një fëmijë, një fëmijë të paralizum, që s'ka të bëj kurgjo me budallaqet, me kurvnillaqet e me intrigat e juja. Ai fëmijë çka ka të bëj me ju o vlla? Fëmija i X personave nëpër botë. Greku i shkreti me kom të këputne, çka të bën ty Greku o vlla? Çka të bën Aksa, çka të bën Ana, çka të bëjnë fëmija që janë të paralizum, s'mujnë me lëviz nëpër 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 krevete spitalesh me dalë mi shajt. Apo s'ki lek me mush veten me drogë e me të majt droga të qetësum. Diçka është këtu në pyetje. Kaq nivel keni hi ju. Kaq nivel keni ra, vlla. Edhe del ky tjetri ma bon trimin pse futet live me ta e me një me një me një pshurrajk me një pshurrajk të Italisë. Kush më jeni ju me dal me asi, po ti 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 e ul veten derisa futesh me njerëz ti live. E ul veten. E ul veten. A keni pa ndajherë shokët e mi që kanë qenë live të unë që kanë sha dikon? Nuk bëhen disa gjana. E kur qajsh, tani maje përgjegjësinë. Që ti ti ka dush nëpër Evropë, nëpër botë, personat disa probleme i rregullojnë me kohë. S'kem urgjencë na, na jem të marrë me punë tona, kem halle vëlla, s'mujm mi mi dorëzu punë që i kena marrë. Mas nesër jam të ik, jam të ik në Katar, një javën tjetër në Arabi Saudite të shku të me ju dalë zot punëtorëve të mi që janë në temperatura 50 gradë të punu. Ky është problemi im, nuk janë problemi im këta. Se me kon problemi im këta, unë këta për 24 orë i paketoj, po nuk janë problemi im këta, o vlla. Unë e kam probleme tjera. Unë e kam probleme aty ku ju kam premtu njerëzve që do t'ja kryj punën me kohë, me dalë me ja kryj punën me kohë. Jo mu marrë me këta. Këta vetëm kur s'kom kohë, kur, kur s'kom çka me bo që jam kohë të lirë mramje, unë e mira me këta ju thom, dëgjoni çfarë zhvillaqe jeni ju. Edhe u kry muhabeti. Po zhvillaqe me faktet juja që i keni fol prej gojës ju që i keni nxjerr. Jo që unë thom ma tha ndëgjova e bana. Jo, unë s'bëj kurrgjë. Me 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 faktet e juja. Ju keni fol, ju i keni nxjerr, juve ja u kanë nxjerr, edhe ju mi keni çu. Apo ke harru më si do të që këtë videon që e ki bo kur të ka rreh e parë ma ki çu ti. Edhe përplasja El Parubit në ftyrë. Po unë s'kum pas lidhje me El Parubit, sa kam intereson kush është, edhe kush, kush ka me konë ose kush do t'jetë. Po ti ma ki çu atë video, kur se kum publiku. Vetëm e bona repost sepse e kish publiku dikush tjetër, ati që ja ki çu. Unë vetëm repost e bona. Kupton ti? O Barcelona, Bima motrën tone e tani shife sa sa jam fisqirë e motërqirë. Qifsha rob ti qifsha. Sonte kom pi. Se dhaj karuci o ka pin e po del po bon llapa llapa, sigur ju që pi delni zot këtu. Me i fjalë, ju i keni ra shkelm vetit me faktet e juja që ju ka dalë juve prej goje, ju i keni fol ato fjalë. Ulun, apo shtrim krevet masi që e rrej, ju i keni bo ato meme, si kum bo une. Unë s'kum dalë me bo deklaratë ende. Me thonë e kam këtë fakt, ju keni dalë, ju keni fol, ju jeni shpreh, ju keni përfshi familjar, ju keni përfshi vllazën, motra, vrasje, e gjujtje prej Ballkanit, gjitha ato gjanat ju i keni fol vet. Çka keni tash e delni thuni pse mi nxerre? Unë si nxerra, unë e bona repost që kish kish ba dikush atë da. Shko pyet ata që ja ki çu, siç ma ki çu mu, pse e nxerre? Unë s'nxerra. Se s'kom pas kohë kurrë mu marrë me juve, me budallaqet e juve. Ju vetë me veten jeni ka mirreni edhe tash jeni bo vllazën. Bravo ju qoftë. Vazhdone vllazninë e juj. Po lemni rahat. Lemni rahat. Lemni rahat se s'ju kom ra në qafë, edhe s'e kom ndërmend me ju ra në qafë hiq, po edhe me më shajt me thmi e me më ofendu e plakun, në vorr normal që dal se s'jom qyqen. Dal ja u fiki dritat. Në momentin që do të gjej kokë me ja u fik dritat juve dyve. Le të çohet krejt shqiptaria, le të çohet krejt bota në kom, le të çohet çka i përmena do FBI-a, do SWAT, do do kësi, do SPAK-a. Mërune krejt. Kundra i krejtve kom u çu. Pse a po mungon mu gja? Unë ja ku siguru jetën stërnipave të mi. O, o budallaj. O budallej. Ju s'keni bukë me ju çu te shpia. Del kërkon falje se e kom ul veten me ja sha vajzën. Çka kërkon ti falje? E din ti pse kërkon falje, se të kom tregu unë pse kërkon falje ti. Kali. E din ti se kërkon falje. Po jam apet person që ka durim, se mos e pas durim. Ka herë ishit marrë me 2 metra katror ju. O Smajl Tomi nuk lam nam na. Pedofilat lajnë nam. Se pedofilat pi nxjerrin disa fjalë prej gojës vet. Me gojën e vet. Po fëmijët e smut i ka shajt o vlla, fëmijët, fëmijët në karrocë, fëmijët në shtrat që s'janë çu prej lindjes, fëmijët që i kom nimu e që i nimoj çdo herë. Me ata u kapke. Merreni me men ju. Në çfarë situate kemi ardhur? Po për bes, dola bleva cigare se më thëshin s'guxon me ble cigare. O shpella frashit, nuk e nuk e nuk e mbyllen këto punë sikur qysh janë bo shumë punë këtu në rrjetet sociale. Këtu është puna e marrjes gjakut vëlla jem. Ke parasysh ti? Këtu më kanë gjak borxh. Sepse mu të sha fëmija me gojë edhe me video edhe mu të sha plaku në varr, këtu më ki gjak borxh. Mu s'më ka shajt kërkush, se me më shajt mu si Sami, mu s'man palla fort, se unë e di kush jam unë. Këta më kanë gjak borxh, këta gjakun do ta lajnë. O Fisnik, kurrë për jetë. Kurrë për jetë. Kurrë për jetë. Edhe me, me, me vdek, djemve ku më jalon vetëm një amanet. Kurrë për jetë. Ti me dy pika që thu pse po merresh me shqiptarët e Shqipërisë, na trego. Unë me shqiptarët e Shqipërisë merrna sepse nuk muj me bo dallim, si e ndihmova një shqiptar në Preshevë, si në Kosovë, si në Maqedoni, si në Shqipëri, unë s'bëj dallime shoku. E nëse e ki fjalën për këta dy zhullaqet që janë shqiptarë të Shqipërisë, ta s'janë shqiptar hiç, këta s'kan karakter shqiptar, s'kan edukatë shqiptare, s'kan moral shqiptar. E nuk e di pyetja jote a ishte për këta dy shqiptarë të Shqipërisë, që thu ti që s'janë, apo për popullatën e Shqipërisë që unë i ndihmoj për ditë. Na shpjego pak. S'boj dallime unë, shqiptari o shqiptar, kudo që asi. Po zhullaqa janë zhullaqa, s'kan as fe as kom. O zotri, që ishim konë gjendje luftë o vlla, në listë ishin konë këta sigurisht, po s'ka me bo se jemi paqe duhet me pas durim e me prit kohën e duhur. Lindi, dje isha me motrën tane, fantazia. Për besë po, më ka shku muhabeti fort. Hajde lule. Përshëndetje Hilal. Po i ndëgjoj. Ua Fatmiri. Ua Fatmiri Qica.